Linja re hekurudhore Vorhan i Hotit do të kalojë nëpër 6 bashki ku më rëndësishme është kalimi nëpër bashkin Shkodër. Ekspertë të hekurudhës shqiptare dhe kompanisë që po bën studimin prezantuan në sallën e bashkisë së Shkodrës projektin me vlerë prej 243 milion euro financimi Bankës Evropiane për ndërtim. Hekurudha do të ketë zgjerim ndaj muret rrethuese dhe kalimet e palishme aktuale do të eliminohen për të ndërtuar kalimet e rregullta me sinjalistik. Nga Vora në Shkodër do të jenë vetëm 74 kalime, ndërkohë që ky numër aktualisht është shumë i madh. Do të marr parasysh që me shpejtësinë, e cila mendohet shpejtësia e projektuar me duhet të jetë diku tek 120 kilometra në orë, por kuptohet ajo reale do jetë diku tek 100 kilometra. Do bëhet zgjerimi i trasës dhe kjo është një pikë shumë e rëndësishme që ne do të përmendim. Për shkak se ideja është që mendohet që linja e kurudhore dhe në bazë të projektimit të jetë me trena elektrik, do bëhet zgjerimi i trasës. Momentalisht jemi diku tek 5.5 metra deri në 6 metra, po themi pjesa e gjerësisë së trasës dhe mendohet të shkojë diku tek 6.6 metrësh. Nga krau tjetër, zona saktuar, në basë të studimeve që janë bërë, do kemi ngritje, pra, si dhe pjesa horizontale që e përmenda më përpara, po dhe të pjesa në vertikalitet, pra, do kemi një rritje të nivelit të hekurudhës në disa zona të saktuara, do ndihmojë edhe, po themi, kullimin apo le të themi menaxhimin e rrjetes ujrave në shumë zonë. Një pikë tjetër e rëndësishme është mbyllja e kalesave të palishme pa autorizuara. Për sa i përket projektit, vijat përgjithshme kalon në 7 bashki. Bashkia po themi në renditje nga pjesa duke nisur nga jugu në veri është bashkia 6 dhe bashkia Shkodrës. Për banorët nuk është e qartë nëse do të ketë prishje të banesave apo jo, ndaj ata kundërshtuan projektin teksa kërkuan garanci për shtëpitë e tyre të ndërtuara prej 30 vitesh. Sipas inxhinierit, në projekt nuk ka prishje ndërtimesh. Ne na ndiqni në 60 familje që jetojnë mas hekurudhës, me studentës kiri dhe hekurudhës. Tek stacioni të rrit, ne na pjesa që më prekëna marron se as kërkosh. Ju thatë kërkon gjurma, si ne nuk na interesojnë gjurma, sa na interesojnë shtia, sa na interesojnë aty ku këna kryuat me fmitën të njëta. Që na interesojnë shumë ma shumë. Nuk e diskutua këto dhe nuk e njëzova se kjo është i si shemë, i këto nga kush a prezize bashki, është, kush prezize për këtë pjesë, për këtë që i mahet. Jo, në kërë të mëshme me në shpiku me fjallë të jeshta, ka s'ka prishë për nëse bro. Kena derë gjak i shpirë, në të me i bëtë shpia. Në lidhe me stacion e pasajgjerë Shkodrës, nuk kanë ndryshim të jashtëzakonshëm për si përfaqin të zejë. Nuk i afrohet absolutisht zonës tuaj. Te projekti nuk është parashikuar prishje për stacionin e Shkodrës. Përveç ndërtimit të 12 stacioneve të reja hekurudhore, linjës dhe elementeve të sigurisë, shpejtësia e trenit pritet të jetë 120 km/h.